Një gjykatëse federale e shtyu zyrtarisht paqaktuar një datë re gjyqin që do të mbajë në mars ndaj ish-presidentit amerikan Donald Trump, me akuzat se u përpoq të përmbysë rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020, ndërkohë që një apelim i rëndësishëm i tij vazhdon të mbetet pa përgjigje në një gjykatë apeli. Nuk është e qartë se kur mund të marrë vendim trupa gjyqësore e përbërë nga tre gjykatës, por nëse vendimi është në favor të vazhdimit të hetimeve të prokurorisë, atëherë pritet një tjetër apelim nga ekipi ligjor i Trumpit. Duke si edhe kështu shtyrje të mëtejshme. Për të dyja palët, momenti kohor është shumë i rëndësishëm. Ish presidenti Trump, i cili përballet me 4 procese gjyqësore dhe 91 akuza penale, kërkon të shtyrë çështjet gjyqësore, ndërkohë që gëzon statusin e kandidatit kryesor për president në garën brenda Partisë Republikane. Ndërkaq, ekipi i prokurorit Smith shpreson në realizimin e një procesi përpara zgjedhjeve të nëntorit. Nëse Trump rizgjidhet, ndërsa çështja gjyqësore vazhdon, ai teorikisht mund të urdhërojë departamentin e drejtësisë të tërheqë akuzat dhe mund të falë veten. Ndërkohë, në gjyqin tjetër në Georgia, prokuroria e kontestë Fulton, që ndiqte gjyqin kundër Trumpit për mashtrim elektoral në këtë shtet, ka pranuar se ka pasur marrëdhënie personale me prokurorin special Nathan Wade, të emëruar prej saj për çështje në fjalë, çka ka ndezur debate në lidhje me etikën profesionale në sistemin e drejtësisë së këtij shteti federal. Deklarata erdhi pas akuzave të avokatëve të të bashkëpandehurit të Trumpit, Michael Roman, për një marrëdhënie intime mes dy prokurorëve që ka prishur hetimin, duke kërkuar skualifikimin e tyre nga çështja. Ndërsa vet prokuroria Willis ju përgjigj akuzave duke deklaruar se çdo marrëdhënie personale mes anëtarëve të ekipit të prokurorëve nuk përbën një konflikt interesi skualifikues dhe nuk dëmton të pandehurin. Për rastin në fjalë pritet të ngrihet një komision disiplinor nga Parlamenti i Shtetit të Georgjas. Në jurisprudencën amerikane, prokurorët special janë avokat privat që emërohen nga jashtë për të ndjekur një çështje. Dhe duket se në këtë pikë ka sulmuar Donald Trumpin me njëherë pas pranimit të marrëdhënies. Ky gjyq është një mashtrim dhe pa kredibilitet. Willis më hetoi në bashkëpunim me shtëpinë e bardhë dhe departamentin e drejtësisë dhe kështu duke sulmuar personin e rangut më të lartë dhe kandidatin republikan. Ajo i dha të dashurit të saj pothuajse 1 milion dollar. Shkruan Trump në rrjetin social Truth. Referenca ka të bëjë me tarifat e paguara nga prokuroria për prokurorin special Wade për të mbështetur prokurorin në gjyqin kundër ish-presidentit.